Nashta menoni që është adapteri telefonit, mirë po jo, kjo është kamera ma elastike që e keni po në herë, po, është një kamerë ma pësamëlle që është këre, këtë, do më thonë kjo, gjanohet, hama e kena lidhë qështu mos me zonë vend. E, jo, para se me vazhdu me kamerën elastike, po du me bo dhe shoutoutin e sotit. Shoutouti i sotit është prej Buros. Faleminderit shumë, Loçko Man, që ki gjithë kohën dhe mundësinë me komentu i parë te video. Allah i shpërbleftë, e faleminderit keve për supportin. I love you all. Nëse do që biznesi juaj më reklamu te Hamza Maps TV, kontakton te Hamza B25. Edhe më thënë, nëse do që buzëqeshja juaj me shëndrit sa më shumë, shkoni te Matina Dent që gjenden në rrugën Petar Maxhunkov te Dr. Sadria, ma i fortin Macedoni. Vazhdojmë me videon. Se u konte kjo pa qeta. Edhe më thonë le, i ka edhe do pajisje tjera ku jeni të po. Qitu isha dhe më mi po, është me USB, tana këtë farë si magnet, si se di shka këto për me mujt mi ngot shtrofet, kur të mesin në për kariket kerit, anash ose në ikon tjetër, edhe këtë kamerë mund me përdorë edhe dentistat. Me këshir, a i ki, në thonë të prishta ajo, e kena edhe këtë për asi telefonat vjetër, Samsungit, Android, kush i mon men e din, edhe kështu dhe më thonë, ne e kena murë këtë telefonin Xiaomi, ose për ndryshe Android, se kjo funksionon veç me Android, që ku e ka edhe këtë far USB-C që është këtu, se nuk funksionon për iOS, për Apple, edhe ka dhe drita, para më në, që të e kamerë, që do këtë kamera. Që do këtë kamera, veç pak, që, nejse, nështë se ka fokusu që duhet, po s'ka lidhe. Edhe në kena me kop, veç pak, edhe në këtë anësh. Edhe më thonë, e kena downloadu, do më thonë, aplikacionin Ins Cam, do më thonë kamera, edhe tash e gjena aplikacion, pak a shumë duket kështu aplikacioni. Nuk e di a keni me pa incizimin piktuj direkt, besoj që kam më munu me i mor, po keni me i pa, besoj, veç pak. Që më thonë dhe kjo është edhe me dritë kështu, jeni të po dhe më thonë kështu. Që o, veç pak ku shkoj, që ha, lejti që jam të ndryshu, që unë dhe më thonë që aty, e, qëtu e kështu nëse shka ka të tripodi. Dhe më thonë, kjo është kjo dorza e tripodit, up. E këshina shka ka, ha, sa interesant, sa interesant, më thonë, më dhe. Këshina? Kështu, shka kam vesh. Që? E ka një kualitet prej 720p, ma pësa më nuk e ka Full HD, po s'ka lidhe që e vëlla, kjere bash tripodin e ka dhënë. Bash tripodin e ka dhënë tjetër, që jo për shembull e shini këtu, veç pak. Edhe këtu mundeni me pa këtë panellonin, po s'di ku e kish ato për me ju nalë drita. A, që? Që, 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 që. Veç pak. Që, ju nalë drita, i shlo drita maksimum, edhe kontrollon qatë sa do ti dhe më thamë më konë drita. Për shembull që kaq, hiq gati, pak, ose për shembull tu shku të rrit dritën, edhe e rrit full dritën për shembull, por naj kon ku nuk she. Është ta provojnë edhe njerë që të vënë. Ta që në terin, po, shumë se shka bu. Hej, kërë pas ka që. Kuku. Kuku, këtu më pësomë le është edhe për naj cev. Kështu kur ta ndreqësh cevën e çeshmës, nuk e sheh se ku ka zonë, ose ai kanali, dhe veç është i këtë dhe atje nalt. Tjetër shumë. Ha? Ta shoh në full dritën. Që që të shini? Që? E, o, kërë shumë se në Hamza Maps TV. O, jam Hamza. Qëre, shka kena qështu? Shka? E. Kena këtë topin që bën dritë ose hanën. Edhe më thonë dhe që kaq sa i përket kësaj kamere, sa super kamerë. Ama se kena bo me screen record, pas me harru me bo me screen record. No way. Pas me harru me bo me screen record. Që ku është Hamza? A të po? Hamza. Ti dora. Të e maj telefonin. Që anë, dhe më thonë pas në harru me shtu screen recordin, kështu që s'ka lidhje, ju e keni po pak a shumë se që duket kjo kamerë këtu, edhe, veç pak, ta në në dritën kejt, ta na e hekna pi struje në rast se mos të djegët, se me bu mu djeg, ta na babi ma djeg kryt, do më thonë mi shku në trut. Kështu që e ka edhe këto që që ta këtu, veç pak të qena, hajde me bismillah, inshallah si hupna. Nëse s'më dushtën. Të që të këka magneti. Që që të këka magneti që. Ire? Që që qëtu? Këka magneti. Aaaa. Që qëtu me USB qështu me shti në kompjuter ose në laptop ose ku e di une që që kjo është për ato telefonat e vjetër Android, nuk e di se është të e fokusu kamera mirë për ato telefonat e vjetër Android që janë i dini do më thonë, besoj që i kini mri edhe këto tjera nuk, a, me majtë nashta kabellin ma drejta, ku me di. A, që kjo që është ka të këka? Tu si të marrë që, që është ka të këka që kjo? Aha, dhe me thonë jeni të e po këtu si një lloj gjami, ose pasqyre, në kamera këtu, edhe kjo e reflekton, e jep reflektimin se çka ka, çka ka qëtu nalë, për shembull. Kur ta incizon kamera për edhe qësaj vire, edhe qëtu e jep reflektimin çka ka qëtu naltë. Ah, po ti të kërkej super, mëre. Mirë, po qëtu. Hajde, ti shti qëtu mrena, se ti shpjego pak kejtë shka ka. Këto tjera do me thonë magnet, me majtë kam, këtë kamerën ma drejt, se kjo është kamera elastike, do me thonë, e që si farë senesh. Qështu, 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 qështu. Edhe e msheli. Që ka shkejtë sa i përket edhe kësaj videos, edhe është një super kamerë besoj, edhe që që kjo, që e më thonë që çdo këtë edhe një herë kamera qështu. Që e që çdo këtë një kamera qështu, kamera me disk, të anë është ka i ka si me ngjyrë të sarit, ose po me ngjyrë të sarit i pas ka janë ledat, që bojnë dritë, edhe let's go, që kjo është kamerë elastike të kryn shumë punë. Mashallah po. Që ka që edhe sa i përket kësaj videos, shpresoj që të ketë pëlqyer nëse kena hala që si produkte në sen para juve kena mi bo review ose unboxing, edhe pse e kum qenë më herët, edhe kena këshyre, kena hulumtu rreth kësaj kamere, na ka pëlqyer shumë. Më thonë, është një porosi që nuk ka shku dam. Kështu që më thonë vëllai që ka që sa i përket kësaj videos, shpresoj që të ketë pëlqyer. Faleminderit që keni këshyrë videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe 400 e diçka subscriber se arrit në shifrën e 10.000 subscriberve. Kështu që kontrolloj mirë a e ki subscribe edhe komentoni poshtë a e kishe ble edhe ti qëtë kamerë apo jo. Faleminderit që keni këshyrë videon. Shihemi në videon tjetër. Peace out.